Mjellisht e risi e protestës politike opozitare në kuvënd. Flamur Noka i priu revoltës në oborin e kuvëndit dhe mjellin, që si pas ti personifikon kokainën e narkoshtetit. Ja odhi punojzve të gardës që ishin restuar për të mos lejuar deputetet të përjashtuar të hynin në seans. Mjell Noka i odhi edhe sekretarit të përgjithshëm të kuvëndit. Bravo, teatr, fantastik! Demokrati dashnor Sula kishte zgjedhur një veshje ndryshe. Mbi xhaketën e tij ishin ngjitur kartmonedha dhe logo të Bastave. Pasi në seancë do duhet të votojë ligji për rikthimin e Bastave. Në seancë hynë opozitarët e pandeshkuar, të cilët nuk ndejtën duar kryq. Edi Paloka i vuri flakën rregullore së kuvendit e më pas ripërsëriti refrenin se paqja nuk do të ketë më. Nëse ju gënjen mendja se kshu do ecni në rrugën tuaj thash me ca që keni marrë këtu, për turpin dhe faqin e zezë tyre, e keni gabim. Diktatorët një fund kanë. Në kushtet e tensionit, majoranca nisi seancën. Projekt ligji për bastet sportive u tërhoq nga rendi ditës me kërkesë të grupit socialist, ndërkohë që u votuan të gjitha nismat ligjore. Me syre dhe strategjia sigurisë kombëtare, për të cilën Lulzim Basha që mori pjesë në seancë, kishte propozuar dy amendamente që u rrëzuan nga vota e socialistëve. 45 vota kundër, 9 pro, asnjë abstenim nuk miratohet. Seanca përfundoi për 24 minuta, por opozitarët e përjashtuar qëndruan në oborin e kuvendit. Flamur Noka goditi me vezë makinën e ministrit të brendshëm e më pas atë të sekretarit të përgjithshëm të kuvendit. Përgjegjësia për acarimin e jetës parlamentare për opozitën është e leadershipit socialist. Sa kohë opozitës i mohohen të drejtat e veta kushtetuese, nuk mund ketë një falsitet në Parlamentin e Shqipërisë përmes një normaliteti të rrem që në fakt nuk ekziston sa ko shkelet rregulloria dhe kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Ftoj çdo qytetar, që nga kryeministri, linda e parlamentit, ministrat, ku ti shohin, ti konsiderojnë si armiq të demokracisë. Ku ti shohin, ti përbaltin dhe ti pshtyn me vezë, me domate, me çdo gjë. Rruga e vetme është ndaj këtij regjimi, ndaj kësaj bande në pushtet. Me përfundimin e protestës aradës, demokratët u larguan, e bashkë me to u shuan edhe vijat e bardha të miellit.